Ka ndëruar jetë në moshën 86 vjeçare artisti emerituar Besa Imami, e cila vuante prej kohësh nga një sëmundje. Aktoreja shqiptare ka lindur në 8 gusht 1928 në qytetin e Gjakovës. Në vitin 1937, familja e saj u shprëngu nga qyteti i Gjakovës dhe u vendos në Tiranë. Homazhet për Besa Imamin bëhen sot në orën 13 në Teatrin Kombëtar. Në një bisedë të fundit të bërë me gazetarin dhe operatorin Ardian Faja, aktoreja shqiptare shprehet se i mungon shumë ekrani, publiku, spektatorët dhe dashuria e tyre. Gjithçka, rolet, opinioni publik, sallat spektatore, dashuria për ata dhe ata për mua. Në kinematografi ajo u bë e njohur me publikun e gjerëm në rolin e Donika Kastriotit në filmin Skënderbeu, të realizuar në vitin 1953. Aktoria rrëfen se ky rol ka qenë një surprizë për të, pasi ajo ishte e sëmurë dhe e shtruar në spital, ku ka marrë lajmin se do të luante rolin e Donikës. Në filmin Skënderbeu kujtoi surpriza se unë atë kohë isha e sëmurë edhe në spital. Edhe vinëm thonë mu atje, sa njerës, mjek, hajde të dalësh, hajde të lëvizësh, mos rri në dhomë. Unë nuk kuptoja që ishin këto lëvizje. Edhe për më vonë kuptoja se më kishin vendosur në rolin e Donika Kastriotit edhe duhet të luaj të përgatitësha shpirtërisht dhe fizikisht. Nuk ishe shaka, se unë do shkoj edhe në atë kohë, në bashkimin sovjetik, pra në mas filmi, që është një korporate madhe e kinematografisë sovjetike të saj kohë. Aktoria Besa Imami nuk mund të përzjedh mes roleve të saj, të gjithë personajet ajo i kanë nxjerr nga shpirti. Nuk përcaktoj, sepse për aktorin të gjitha rolet janë të shpirtit, ke dhëmë diçka nga vetja në ndërtimin e tëre personazhe që janë të shkruar nga autor. Kështu që nuk bëj dasi. Kam nostalgji për gjithë. Artistja emerituar Besa Imami ka dhënë publikut mbi 90 role, midis të cilave përmendim rolin e nënës së Gurgenit në filmin dramatik Balada e Kurbinit, në rolin e mbretëreshës Teuta tek Artani i Selman Faqarit, rolin e nën Zyras tek Bashk Magimin, rolin e prendës tek Cuca e Maleve, rolin e Klara Gaberit tek Procesi i Leipzigut, rolin e Rushës tek Halili dhe Hajria, e shumë role të tjera. Pas një shkëputje, Besa Imami u rikthye përsëri në skenë në vitin 2004 për të interpretuar në dramën Streha e të Harruarve të Rushdi Pulahës në rolin e Malsores. Më pas do të vijonin role të tjera, ndërsa më i fundit ishte ai gruas muslimane në filmin Eduard të vitit 2006.